Ministri i shëndetësis Nikola Todorov, si kryetari shtabit e emergjensës, theksoj se po bëhen përpjekje maksimale në teren për të ndimuar banorët dhe duke vijuar me operacionet e shpëtimit dhe sanimit të dëmeve. Voj periot s'me fokusirani prvo na... Në këtë periud jemi të fokusuar së pari në kërkimin e tërë terenit dhe shpëtimin e atyre që janë në atë teren. Pastaj evakuimin, sigurimin e ushqimit, ujit dhe ndihman për largimin e ujit nga brenda. I pari i qytetit të Shkupit, Koce Trajanovski, tha se nuk ndjen përgjegjësi për fatkeqësinë mbrëmshme natyrore. A i thot se dëme të tila bëhen edhe në shtetet e tjera. Taka dhe jasë. Ne qëstëm odgovornos, qëstëm zhalenje zva... Nuk ndjej përgjëtësi, për ndjej keqardje për fatkeqësin që ndodhi, sepse unë jam në ngjarje për imbrëm në orën 19, deri në orët e hershme të mëngjesit, së bashku me të gjitha ndërmarje publike dhe me tërë mekanizmin. Jo vetëm tek ne, por mund të shikni edhe në vendet e tjera, kur ndodhin fatkeqësi të tila, qëfar janë dëmet dhe pasojat. Kryetari i komunës së Gazibabës Toni Trajkovski theksoi se në vend banimet më të goditura të Hasanbegut dhe Stajkovcit, tani më janë aktive punkte për ndihmë të banorëve. Për momentin kemi formuar dy punkte. Njëri është distributiv dhe ndodhet në shkollën fillore 25 maj. Aty do të mblidhet ujë, ushqim, bulesa, gjithçka që është në të mirë të qytetarëve. Dhe punkti i dytë është në shkollën Naum Naumovski, ku mund të drejtohen të gjithë që kanë nevojë për ndihmë shëndetësore apo evakuim. Ministri i ekonomisë Driton Kuqi tha se po bëhen përpjekje maksimale për t'i dalë në ndihmë banorëve të zonave të përmbytura. Apeloj të gjitha kompanitë, tek bizneset, tek të gjitha institucionet të cilët më vetëm po ndihmojnë që të solidarizohen me ujë, me mbulesa, me ushqim, edhe atë prej të punkti kryesor që fillon në hyrje të lagjes Hasanbek, gjegjësisht të shkolla fillore 25 maj. Nga qendra për menaxhim me kriza dhe shtabi emergjent apeluan që qytetarët të paraqiten për çdo rast për të kërkuar ndihmë. Ndërsa me ndërhyrjen e shpejtë, siç thuhet, janë shpëtuar dhe evakuar mbi 1000 veta.